pavarësisht llojit, artet në tërësi i lejojnë të rriturve, adoleshentëve dhe fëmijëve të shprehin veten. Kjo është dhe një nga shumë arsyet pse terapia e artit ekspresiv është bërë e njohur, pasi çdo lloj krijimtarie ndihmon në rritjen dhe zhvillimin individual, duke kontribuar në uljen e ankthit, stresit, përmirësimit të vetdijes dhe rritje të vetvlerësimit. Arti forcon marrëdhëniet, rregullon sjelljet dhe avancon e zhvillon aftësitë shoqërore. Arti konsiderohet një formë terapie e cila i ndihmon fëmijët të përballen me situata negative, pa aftësi apo problematika. Përmes rehabilitimit, edukimit dhe komunikimit, arti ndihmon fëmijën të lirohet dhe të shpreh ndjenjat e tij. Puna në grupe arti, aktivitete artistike me shokë e shoqe, i bën ata të njohin dhe shfaqin forma të ndryshme reagimi, prej të cilave ata pranojnë kritika, vlerësime dhe ndërveprojnë në funksion të aktivitetit. Të jesh i zemëruar ose lënduar nuk është gjithmonë e lehtë të shprehet me fjalë, por një fëmijë mund t'i vendos këto emocione në një vizatim. Fëmia me përdorimin e materialeve të ndryshme në orën e artit hulumton me përdorimin e tyre e kështu krijon ide mbi objektet që e rrethojnë. Shprehja në pësisht të aksesueshme, përfshirja në aktivitetet të tilla, është thelbësore për zhvillimin e fëmive. Kështu mund të themi se veprimtarit e artit ndimojnë në zhvillimin emocional. Kemi ndjerë kështu dashumiq një material shumë interesant për sa i përket pikërisht temës që do të flasim tani për artin në funksion të komunikimit për ndryshim. Këtu bëhet fjalë për tipologji të ndryshme të artit që përfshin teatrin, dokumentarin, pikturën, skulpturën, street artin e të tjera me radhë. Flasim sot pikërisht për këtë temë, do të jemi në studio me Asunta Toromani, asistente lektore. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Me shoqërinë që ndryshojnë vit pas viti dhe me tendencat e reja të artit, si po vihet këy i fundit në funksion të komunikimit për ndryshim? Në fakt, komunikimi për ndryshim është një prej, po themi, bllojeve apo tipologjive të komunikimit, sikur mund të përmendim komunikimin politik në kuadër të fushatave politike, po jo vetëm edhe për vazhdimsinë apo komunikimit mediatik. Fakt, komunikimi për ndryshim adreson pikërisht element caktuar çështje problematika sociale, të cilat le të themi shërbejnë pikërisht ndryshimit të qëndrueshëm. Pra, duke patur parasysh edhe që fokusi ose në ndryshimin e qëndrueshëm vlen për shumë fusha, edhe komunikimi është një ndër elementët. Komunikimi për ndryshim dhe arti lidhen me njëri tjetrin, po ajsa edhe mund të kenë interpretime dhe diskutime për veçantin e tyre, pra në të qenit veç njëri tjetrit, sepse në studimet ndryshme dhe autorët ndryshëm konsiderojnë pikërisht elementet e mesazhit, komunikimit, gjuhësor kryesisht në funksion të artit, pra për të plotësuar artin, dhe element të ndryshëm në cilët ai aplikohet. Nga ana tjetër, studimet të ndryshme të tjera konsiderojnë pikërisht artin si një komunikim në tërësi dhe duke patur, po themi, një pikë ku konvergojnë me njëra tjetrën, që është pikërisht të komunikuarit nëpërmjet artit, duke përdorur tematika, çështje caktuara, problematika sociale, të cilat shërbejnë që duke u aplikuar në art, të arrijnë të gjejnë zgjidhje, të fuqizojnë individ, grupe, komunitete dhe kështu me radhë. Dhe nëse do ndaleshim pak konkretisht, cilat janë format e komunikimit nëpërmjet artit? Në fakt, format të ndryshme të komunikimit nëpërmjet artit, jo vetëm në fushata specifike, por gjithashtu edhe në vazhdimsi, duke qenë, po themi, strategji më të gjera dhe më të shtrira në kontekstin kohor. Mund të përmendim padyshim filmin në lloje të caktuara të tij, dokumentarin kryesisht, videot po ashtu, të realizuara në kontekste të caktuara për të adresuar kryesisht shumica prej tyre në kontekstin e refugjatëve, të kuptimit të jetesës në mjedise të ndryshme, elementin e ekspozitave të ndryshme të realizuara për shembull për të adresuar çështje tematike të caktuara në fushën kryesisht të rinjve apo edhe të fëmijëve. Më pas mund të përmendim street artin, një ndër elementët kryesorë së fundmi, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Shqipëri, muralet të cilat adresojnë, po
themi, tematikat caktuara, duke qenë të rregulluara këtu tek ne dhe nuk është se janë po themi të panjohura apo të vinë pjesë e rebelizmit edhe të qenit po themi të pavarura nga artistët, konsiderohen po themi të rëndësishme sa i përket tematikave të cilat adresojnë dhe vendosjes si po themi lehtësisht aksesueshme në fasada të mëdha, gigante, siç janë pallatet, për të bërë të mundur pikërisht po themi në fuqizimin, vënien në po themi në rëndësi të mesazhit nëpërmjet imazhit dhe për të qenë kështu po themi një mjet i cili rikujton dhe ka mundësi reflektimi nëpërmjet të tij. Dhe sa shpjeguat edhe më sipër mund të themi që janë sot mënyrat e artit ato të cilat i shërbejnë më së shumti komunikimit në forma vizuale, të cilat më pas transmetohen. Po, për shembull thën këtu tek muralet për shembull, duke qenë se ato kanë patur një histori shumë të gjatë deri tek mbritja tek muralet, mund të përmend deri para 7000 vite para Eroston. Te hieroglife. Kur jo, është domethënë para fare, në 7000 vite para Eroston është një murale në Argentinë, Santa Cruz, Cueva de las Manos quhet, që është e para e zbuluar, të paktën po themi zyrtarisht, dhe ka vazhduar më pas me forma të tjera të hieroglifeve të po. Eksploruar më shumë. Po, pastaj street art mund të përmendim lindjen e sprayt, i cili ka bërë që grafiti të lulëzonte në kontekste politike dhe sociale caktuara. Pikërisht si një rebelizëm. Po, dhe na pëlqen forma se si është transformuar street arti, sepse ka lindur si mënyrë për të shprehur, ka kaluar në vandalizma dhe pastaj është përkthyer në është kthyer në art, ku duket sikur së fundmi edhe në qytetin e Tiranës ka marrë një vlerë të veçantë. Referuar edhe pak emisionin Mëngjes Shqipëri pak minuta më përpara, në forum pikërisht për një mural e re, e cila është inauguruar në qytetin e Tiranës, ku bie në sy mënyra shumë e bukur e të punuarit, ama edhe të mesazhet që përçojnë. Pra, ka mesazhe sociale shumë të forta pikërisht për qytetarët që kalojnë për ditë dhe shohin apo jo. Po, në fakt Mural Festi ka qenë një prej këtyre po themi projekteve të mëdha, të cilat kanë bërë të mundur në një farë forme institucionalizimin e kësaj gjëje, pra që muralet të mos ngelnin ashtu sikundër tham një formë tërësisht individuale dhe e përçasjes së rebelizmit të artistit, por të kenë një tematikë të caktuar sikundër kanë patur për shembull 100 vjetorin e Shqipërisë apo gruaja dhe vajza, vitin e fundit të rind në Tiranë, në kryeqytet të rinis, dhe pikërisht kanë bërë të mundur jo vetëm qasjen artistike të, po themi, artistëve ndërkombëtar të cilët kanë aplikuar artin e tyre, po njëkohësisht edhe elementin e tematikës e cila vendoset pikërisht duke mbajtur parasysh edhe të gjithë elementet e kontekstit social edhe kultural në të cilin shoqëria apo më gjerë është. Mirë, tani ka një pikë pyetje të madhe, të cilës ndoshta nevojita të jepet një përgjigje nga ana juaj. Komunikimi fuqizon imazhin apo imazhi i jep formë komunikimit? Po, në fakt për këtë studimet janë po themi po aq sa i shohin ndarazi, aq edhe sa kemi pika të cilat i takojnë me njëra tjetrën. Kryesisht ato të cilat i shohin ndarazi janë po themi studime që datojnë rreth 1970 etj. Së fundmi është absolutisht e rëndësishme të kuptohet një tërësi disiplinash, elementësh, cilët nëse funksionojnë së bashku me njëri tjetrin, mund të arrijnë po themi në një ndryshim i cili mund të rezultojë në më të qëndrueshëm, i cili mund të jetë më efektiv dhe të mund të zgjasë më tepër në kohë dhe mund të jetë më i shpejtë. Kështu që në këtë kuptim, mbështesin njëra tjetrën, arrijnë që të nëse përdoren në dhe po themi qëndrojnë në strategji të caktuara së bashku me njëra tjetrën, padyshim që elementi artistik me atë të po themi më të formalizuar të komunikimit për ndryshim, mund të arrijnë që të realisht të krijojnë ndryshimin më lehtësisht sesa të thëna apo po themi të diktuara, por të qenit pjesë, të qenit participator dhe padyshim duke ardhur nëpërmjet artit vjen më lehtë edhe më. E qartë, po kur vjen fjala te komunikimi bëhet patjetër gjithmonë në dyshe. Çfarë nuk kuptoj me këtë? Duhet patjetër që dikush të flasi, të thoj diçka dhe dikush tjetër që të shohë, të perceptojë. Ndryshe nuk do të kishim komunikim, pra në një sa
real teatrin qoftë do të luanin vetëm dhe nuk do na shihte askush, nuk do të kishte një komunikim. Dhe në rastin konkret, nëse do të flasim për fëmijët, kur bëjmë fjalë për këtë komunikimin, do thotë që bëhet pak më delikat apo në forma më të ndryshme të një arti të thjeshtëzuar. Po, për shumë tek teatri, teatri është një ndër format më të rëndësishme, po themi, më të plota, po gjithashtu edhe që ka funksionuar për më gjatë. Përsa i përket komunikimit për ndryshim, teatri është përdorur shpesh herë si një mjet i komunikimit për ndryshim duke përfshir, po themi, duke thjeshtëzuar në rastin e aktorve në teatr, fëmia, po të rinë, varësi të, po themi, të qëllimit, pikërisht të cilët, po themi, mund të kenë pamundësinë në të folur, pra elementë ndryshëm të logopedisë në problematikën e zhvillimit të tyre, apo mund të ketë të rinjtë të cilët kanë sjellje devijante, të lidhura me kriminalitetin, me substancat, etj. Me radhë, që bëjnë të mundur pikërisht përfshirjen si aktor të këtyre individve të qenë në këto, po themi, pjesë të këtyre grupeve apo komuniteteve, etj. Me radhë, të cilët kanë një lloj problematike apo adreson një çështje caktuar për të dhënë mesazhe të ndryshimit dhe për të dhënë mesazhe të faktit që edhe pse ekziston, po themi, ky target apo edhe pse ekziston kjo problematikë etj. Me radhë, ata mund të jenë të përfshirë dhe mund të realizojnë pra pikërisht po themi veten e tyre, shprehjen e tyre në këto forma. Teatri për ndryshim është një ndër më të plotët. Romani, faleminderit që ishit me në studio. Shumë faleminderit juve. Faleminderit. Qitë mirat. Ndërkohë, dashur miq, tashmë do të shkojmë në një njoftim përsa i përket ditës së djeshme, do të shkojmë me një lajm të trisht, ku djesh Nargajeta pikërisht në moshën 88 vjeçare Ganimet Vëndresha, solistja e parë e trupës së baletit shqiptar, u nda Nargajeta me 28 shtator, lajmin e dha pikërisht mbesa e saj zonja Ajola Xoza.